我告诉你 ，PS 电脑的资料，二三用 PS 上去了。老师，他认为大家可以搞懂英语呗？因为这一路比阿比哈利呗。二三用 PS 可以搞懂英语呗？我们包括用你到你哈利呗？阿你啥哈利呗？二十 PS 一窝，的资料搞不会都白搞。二十 PS 的东西啊，弟，我到底是要？哎，我打工的利用能力，你看，哎，我所做。我们没有设计过游戏。Ogni mese, ti danno tua, casa per tua, casa in attivis, un punto, un punto di tua pessimista. O poi ne più di avessi, forse va a ottenere il suo pessimista. Se c'è a lì, a cubo il contatto in eti merete. E a cubo il contatto in merete. Da loro, subhanno, me da alla natura, quando che lì, lo vivi e lo fisico. E per la tua serum, Δεν βρέτε τούαι, αν ούτ οψερβώνε, αν ούτ ποχετώνε, αν ούτ ποσικώνε, αλλά ο Σουπάνε με δάλα να στείλουν δεν και χετέλουν με το κόμμα. Σίγουρα σε ποιε θα σημαίνει ο ρεθόν, νιέρζει τα μπλή την αιτία, ως μη πατώρ δεν ζητή. Το τον είχαν τώρα. Βάστε μου και το δεν ζητή σφά. Ωρ, κάνε ρε την πασκούα, δεν χτέλει ο αυσέν την αιτία. Σε το τότσε στο κούσπαινες, στο νιερί, ως μη γενή. Gjdo njeri është një gjeni. Mosiloni ta ka asoni vetën duaj me tjere. Se se cili prej ushë është i veçanë. Mos ta ka asoni vetën duaj me cilët nuk kam një perspektiv. Se mos me ata që dështimin e shurit e shonin si pasoj e fajeve të tjere. E, gjemi në vështirësi. Vështirësia, o, sa fështirë. Qa është vështirësi? Vështirësia nuk vret ato që jeti. Jo, lezën të ndërë. Vështirësia nuk vret ato që jeti. Kundra, vështirësia në fakt e rigeneron ato që jeti. Po e përsëris, ti, ndërruar vallë, do vajnohësh veten tënde në momentin që fuqit e tua shpirtërore do t'i bësh në funksion. Ky në malit e tjeti. Pra ky e ti në të vërtet. Dhe se cili prej nesh është në thesar, i çmuar dhe i pasvulluar në base. Lejon të ndërruar vëllezër të tërhiq vëmendjen disave. Ti o vllai i nderuar, nuk je ti ku dehesh në kod. Nuk je ti ku lumë ku marrë. Nuk je ti ku lumë bëgjosh. Nuk je ti sepse nesër ku zgjohesh në realitet, do ta kuptosh zhgënjimin dhe dështimin e së djeshmes. Një kohë e gënjeshtër. Sepse njeriu është një gjallëse e habitshme, pa, ai mund krijojë veten e tij një gënjeshtër, dhe duke përsëritur shpesh herë, jam bush mundi në vetës vetë, jam bush mendje, që kjo është një realitet, duke harruar se këtë dhe njështë e kasajua vetë. Dhe kjo është boda e erot dhe njështë e cilët nuk kanë fuqi shpirtrore për të unikëndër. Gjëndë në aty dhe në shëndë, po di në qëka është për me gjemi person real, qëka është një identitet real. Pas ajo që po, subhanu me të ala, karon të ronë njëri, u e ma falet në gjimë u e të se indre një ahurë. Nuk e kam krijuar asë gjindër dhe asë njëzit, përse për të madhuru. Madhuru Allah, është subjekti i jetës kësaj bote për njerëzit. Dhe adhurimi qka është, është aspekt fizik, apo është aspekt shpirtëror? Sigurisht që është aspekt shpirtëror. Kjo aspekt shpirtëror, i badetit e Allah, subhanu dhe ta'ala, duhet që ne në rigeneroj. Namazi ne në bëjmë njërës mirë. Nëse namazi nuk në krymë sukses për vetën tonë, atëherë dini se ka problemet e këne. Ka problemet brendshme të këne. Dhe ne duhet të aliperojmë, duhet të shikojmë, duhet të marim në vajit vetës tonë. Mos alëm vënd vetën tonë mazdore. Dhe kjo është komendjarë nga e bota e gënjeshër, që thashtë më përbara, të njerës në cilët i kam bulluar knajsit e kësaj dynaje, dhe i gënjim vetën e tyre, dhe e shenjim vetën e tyre, botën e gënjeshër. Pavarësisht se dynja e gjithmonë ka tendencë me deviju njeriu nga realiteti i tij, dhe qëllimi për çka ai është kriju, pavarësisht se hera herës çdo kush gabon, siç ka thënë edhe pejgamberi që gjithkush është gabimtar, por gabimtari më i mirë është ai i cili vendohet. Megjithatë njeriu e ka energjinë shpirtërore të mëkëndjes, mos harroni vlezën e nderuar, dhe nuk duhet pushoni se gjeneruari këtë lloj energjie, këtë fuqi përmes imagjinatës. Vinë në tukë sekundë në felën tukë se u, po e të shërisë pra. Në vetën duaj e nuk përshikon, nuk heton i vetën duaj. E njeri u nëse nuk arin të shonë vetën e ti, superfuqin që e posedon, kjo të thotë,
se ai jeton në zbotën e pavlerë, pra jeton në zbotën e kënjeshtë. Andaj, ai do të marrë një angazhim. Të angazhim dhe tot të marrësh një qëndrim. Të marrësh një qëndrim për vetën tënde, dhe i të njëta, pra të si të zorësh e emocionet. Dhe i të ndodhë, jera ndodhë një ashtë kërnodhën tënë. E ti shatë një këtë të ndodhë. Tani ti, këtyre, ose i përgjithesh në mënyrën që duhet, pra këtyre fenomenet që ndodhën në këtë ose i le ata të zbanin për para dhe të përshin dhe ty në kaosin e tyre dhe në qëtërimin e tyre. E ti e ishë përsa ajo që ndodhë njëtë në dhëmë tjetë përsa ku e si të ardhë në stëngë. Por është ajo se si ti i përgjigjes asaj që ka ndodhë të këty. Kjo është ajo që përfakton të ardhë në tëmë. Ti nuk je imbaruar, përsa ko jeton. Ti nuk je imbaruar, absolutisht jo, nuk je imbaruar. Ti ke akoma edhe një etapë tjetër për bërë. Për përsëris, mos e krahasoni veten tuaj me të tjerë, qofshin këta superior me veprat e tyre, qofshin këta të njëjtë me veprat tuaja, dhe qofshin këta më poshtë se ju me veprat e tyre. Mos e krahasoni, sepse secili prej jush është unik në qendrën e tij. Imagjinoni të nderuar vëllezër, ka 7 miliard njerëz në këtë moment që jetojnë, pa përsi 7 miliard njerëz. Askush prej tyre nuk i ka shenjat e dishme si ju. Po para nesh, ka njëtuar kombe dhe popu sa ka dash Allah, subhanu në talë. Asa ta nuk i kanë pasur shenjët e gjishtave, si ku se ju i keni. Sot në këtë moment, lin një fidiku. Asa i nuk i ka shenjët e gjishtave si që i keni ne, dhe asi që i kanë pasur para ta, dhe asi do t'i keni të tjera të cilë do t'vinë basti. Kjo është një shenjë, është një simbol, një cilë në bregon, se gjithkush prej nush, se cili prej nesh, është i veçan, është unik, i cili është gjeni në vetën e ti, i cili mund tjetë produktiv nëse a i rigjeneron dhe rinokon vetën e ti në përket rigjenerimi shpirtëror. Në riu duhet të gjej vetën e ti. Imaginoni të ndërruar me sitar eksistenca e shumëvojshme e kësaj bote cilën e ka krijuar Allahu, imaginoni si të tjetë një pikturë e bukur, një pikturë e përkryer, dhe bëja një pytje në vetës, të kjo piktura ku unë po e shok, kjo piktura e eksistencës që i ka kërë. Ku jam unë? Ku jam? Ku në cilën vënd jam unë? Gjeni vetën tuaj në këtë tablok të eksistencës. Gjeni vetën tuaj. Nëse e gjeni vetën tuaj, atëherë të gjeni genialitetin tuaj. Ose në të kundër, ku ta gjeni genialitetin tuaj, e keni gjeni dhe vetën tuaj në këtë botë. Dhe jo vetën në këtë botë. Po gjeni vetën tuaj edhe në mezhlisat tuaja, gjeni vetën tuaj edhe në komunitetin tuaj. Duhet ta gjesh vetën dhe duhet të shërbesh vetes tënde, familjes tënde, parafisit tënd, duke shërbyer kështu me radhë, duke shërbyer komplet komunitetin e banë njerëzor. Ne nuk jemi kopë këtu. Nuk na ka sjell Allahu kopë. Fati Allah, jemi me mision këtë botë. Ne kemi pranuar amanetin, cilin na e ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Dikur plesh të moqë një tosh nuk kalim bela. E lesë të birat bikum kalu, bela. A nuk ja ku zoti juaj, tha Allahu subhanahu wa ta'ala. Qka tha njërzimi? Ta sigurisht që t'i e. Ky është amaneti. Dhe për këtë jemi të këtë njërë. Dhe si do që t'i e vepra tuaj, a si do që t'i e unë tuaj, as të gjikoj t'i kërë dhe as pare gjikoj t'i kërë. Si do që t'i e vete tuaj, mos e lini pa e përkutuar Allahu subhanahu wa ta'ala. Mos e lini pa ju lutur ati. Subhanahu wa ta'ala, mos e lini kur besimin tuaj, amanetin tuaj. Dhe të të ndërruar, unë nuk ju garantoj se kjo punë do të bëjë jetën tuaj tje. Pra unë nuk ju garantoj ju se feja dhe besimin do të bëjë jetën tuaj tje. Pse? Se që feja dhe besimin nuk të bëjë punën të le. Por ju garantoj se feja dhe besimin t'i bëjë gjëra të mëqë. Ka bëjë nga një që to, ne muslimanë dhe kemi zëshirë me të shkojmë në gjenja dhe të shkojmë para të gabonë. Duhet shumë punë me zëndëruar. Gjeneroni vetën tuaj. Primë këmbi vetën tuaj. Nga sfidat e kësaj bote. Për mes i badetit, për mes përkutimin të Allahu subhanahu wa ta'ala. Duke qenë konform Kurani Kerimit dhe Sunetit Profetik. Këndëruar vlezër dhe për të përfunduar me kajsh, sepse po afron koha në mazim, mos u turpëro për ato që je, mos u turpëro që je muslimon, mos u turpëro që ti vjen falesh në gjami, mos u turpëro, falu dhe lutesh, por ama, mos haro,
që mos u bëjt dilaran dhe arrogan me namazin tënë. Mos ju mburë njështë, shikoni unë, fajt, pesë, fatë, ti nuk përë përgjë. Absolutisht, sepse lugaria me Allah është shumë ndryshe, ti izbën që tjetër vetëm se shyre në bogjim. Mos u të përroj, dhe ajo që neve kemi nevoj më shumë nga gjitha është dashuria. Dashuria mes nesh, e cila patrisisht për shere dhe në mundon, por ajo është dhe nëzoshme, sepse dashuria është gjeneruese, dhe thashe nuk pare shkuqia e dashurisë është për Allah subhanahu wa taala. Një jetë e tërë nuk mjafton për të dashuruar, ku e gjeni kohën për të rrugë, Allah në më shërën që të në shërën. E lusim Allah subhanahu wa taala që këtë në gjithë të në gjithë të vega, e lusim subhanahu wa taala që këtë vënd të bëjë vënd të besueshëm, si kusë të vënd e tonë të bëjë vënd të besueshëm. Në më shërojnë neve dhe të më shërojnë gjithë besimtarët, besimtarët dhe besimtarët, muslimarët dhe muslimarët, ata cilët janë gjallë dhe ata cilët kanë tekut. Në më shërojnë gjithë, se qa jeshë mëjnë më shërë, në më shërë e ti, e shëpa fërë, ka kumë i kohë i hërë, më së pa fërë,